Fondi është i destinuar që ato mjetet që mund t'jenë dikur 1.5 miliard eurosh për përkrajnë e ndërmarrjet të vogla dhe të mesme, gjithmonë duke pas nevojen dhe duke pas parasysh mundësin e financimit cilësor për biznesin tonë. Ne kemi një sektor bankar të qëndrushëm, por është parë nevojshme që të kemi një komplementaritet apo një rritje të mundësis për financimit cilësor dhe afatgjate të bizneseve, duke marë për atësysh e bizneset e vogla, bizneset e mesme, nuk kanë ndo një histori të veçantë për qenë të trajtuar mirë nga sektori bankar, dhe normalisht duke parë mundësin që mjetet të cilat janë jashtë vendit, të rikthehen, me konform bazës ligjore, të rikthehen Kosovë dhe të hynë në funksion të zhvillimit e ekonomit të Kosovës. Kjo është arsyeja e themelimit të fondit, kjo është synimi respektivisht edhe arsyeshmëria e ekonomisë. Ne si shtet dikur 2 miliard euro kemi jashtë shtetit, deri me tani ka qenë vështirë të kthehen këto mjete për shkak se nismat që janë marrë kanë qenë në një formë të bllokuara nga institucionet ndërkombëtare që kemi pas këtu. Tani mundësia ekziston, Kosova ka mundësi për të bërë ndryshimin e legislacionit dhe t'i kthen këto mjete në funksion të zhvillimit ekonomik të vendit. Ne besojmë që fondi përpunësim dhe zhvillim do t'i tërheq të gjitha ta ndërmarës tri, po flasim për gjeneratët e reja, sepse krimi vendet punës dhe letësimi për fillimet bizneseve të reja është në procedurës IPR, dhe mbi këtë bazë komunikimi që kemi dhe po të bëjmë për çdo ditë me biznesin, po na tregon më fuqishëm që bizneset tona janë në kërkim të fondeve të cilat janë cilësuar afatgjata dhe nevoja e tyre për të investuar në prodhim. Pra, do të jetë fokus për avancimin e veprimtarive produse dhe eksportuse të Republikës Kosovës, nuk do të fokusohet vetëm në ndërmarrjet e vogla, nuk do të fokusohet vetëm të ndërmarrjet të ri, por edhe të ndërmarrjet e mesme, të cilat kanë nevojë për zhrim të kapaciteteve të tyre, por edhe të korporatet të cilat, si pas gjithë haxhasave, duhet hynë në tregun e vetë, jo vetëm të Kosovës, por në tregun rajnal dhe me gjerë, duke bërë inovacione. Dhe mbi të gjitha, me një transparencë të plot të shpërndarjes së këtyre mjeteve. Dhe fondacionet ndryshme të cilat janë të gatshme për të përdorë këto mjete. Një pjesë e mjeteve të fondit të trusit të kursimit pensionale mund të kthehet në Kosovë. Unë e di që ka pas edhe vlerësimet ndryshme tek mjetet e fondit se këto janë para private, është e vërtetë. Fondet e investive janë para private dhe ato nuk do të cenohen në asnjë moment, por do të shfrytëzohen për kthim sa më të mirë të investimeve të cilat njerëzit i ndajnë nga pagat e tyre. Dhe kjo do të bëhet konform bazës ligjore për rikthimin e këtyre mjeteve dhe duke i futur ato mjete në tregun e kapitaleve të cilën neve jemi duke e formuar. Duke marrë parasysh se ato mund të na e hap përfundim procesin e rikthimit. Duhet sipas gjithë haxhasa të ndryshohet edhe ligji për AKP-n, edhe ligji për trusin, por edhe ligje tjera të cilat do të mundsojnë krimet e fondeve. Tani grupi, pra zyra ligjore e zyres së Ministrisë së Financave dhe mekanizma tjerë institucionale, janë duke analizu këto mekanizma, se sa duhet të ndërhyjet në ligje. Duhet të kuptohemi, nuk kërkohet ndërhyrje shumë e fuqishme në ligje. Dhe pastaj edhe për eksport.